Pas një heshtje e 10 ditore që pasoi procesin zgjedhor të 28 qershorit, Skënder Gjinushi, aleati më i fortë i Partisë Socialiste, ka shfaqur hapur dhe publikisht pakënaqësinë ndaj kësaj të fundit. Por deklarimin e tij fillimisht Gjinushi, kryetari i Partisë Socialdemokrate, e fokusoi tek bashkëpunimi PD-LSI, të cilin në dy fjalë konsideroi pazar politik. Zgjedhjet e majta nuk i fitoi, as nuk i humbi, pasi ajo u shit në Lvizja Socialiste për integrim dhe u drejtua keq nga Partia Socialiste. Veprimi më i fundit i LSI-s është një veprim i paravendosur, i prenotuar, është një matrapazllëk politik që thellon krizën, është një goditje që bëhet vetë parimeve të demokracisë. Por duket se thelbi pakënaqësisë së kreut socialdemokrat lidhe me qëndrimin e Partisë Socialiste. Gjinushi tha se sistemi i ri zgjedhor, i miratuar edhe me konsensusin e partisë më të madhe në opozitë, kishte si qëllim zgjesimin e partive të vogla. Themi që PS-ja ka gabuar, sepse ky sistem zgjedhor, pavarësisht papriturve të tija, pavarësisht papërshtatshmërisë së tij, kishte vetëm një zgjidhje: optimizim i aleancës. Sistemi zgjedhor kërkon të optimizim dhe vetëm optimizim. Kërkon dhe që pikrisht në PS mos të rilindnin taktikat, mentalitetet e dikushme që aleatët t'i përdorin për mbështetje, por sa më pak mandate dhe mundësisht zero. Që gjitha frutet e bashkëpunimit shkojnë vetëm të PS-ja. Fatkeqësisht të taktik të gabuar të 2001-shit, të taktik të deformuar 2005-ës, PS-ja ripërdori dhe 2009-ën, ma dje duke kaluar deri dhe në mashtrim elektoral, me thirjet, vot për PSD-n, vot për Berishën, vot për PSD-n, Shkondëm, që quhet dhe mashtrim politik. I mbetur pas një mandat për kuvendin e ri, Skënder Gjinushi, kryetari i Partisë Socialdemokrate, nuk është i vetmi aleati i Partisë Socialiste që akuzon këtë të fundit për vjedhje votash dhe strategjisë shkatruese për partit e tjera. Deklarimit të tij në sinkroni shtohet edhe Pascal Milo, kryetari i Partisë Demokracia Sociale, si dhe eksponent Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, të dyja këto forca politike të koalicionit Bashkimi për Ndryshim, i drejtuar nga Partia Socialiste.